Da se stavi v kontekst tije nastani, koji se... Njën nga protestuesit më aktiv televizjes protestoj, para qëtë ndjekje politike të atyre që nuk mendojnë si pushteti, tha para gjykatës penale Dimitar Apasiev. A ju bëri thirje institucioneve kompetente të mos i procesojnë pa ditë penale dhe të mos taktojt mase para burgimit sa kohë që nuk merë frym kriza politike. Si pas së majtës, Saveski është i thirur të paraqitet në bisedë informative në Prokurorin Publike të Shkupit në lidhje me thyerjen e zyres së kryetare Gjorgje Ivanov në ditën e dytë të protestave. Krahas Savevskit në bisedë informative janë thirur edhe 4 antarë të së majtës. Pas bisedës informative është mbajtur për akuza jo zyrtare, për pjesëmarrjen në turm, me çfarë rrezikon dënim në para dhe dënim me burg deri në 3 vjet. Në çdo kohë pritet që profesori të sillet para gjykatësit dhe të jap deklaratë. Përkundër përpjekjeve për friksimin e protestuesve, ata përsëri do dalin që ta shprehin revoltën e tyre. Marian Risteski nga e Majtja theksoi se këto arrestime popullin e bashkojnë akoma më shumë. Mista de katje su pritisur me gjitha prat kontra efekt. Ata mendojnë se do të na friksojnë duke na bërë trisni, por besoni, kjo ka vetëm kundër efekt. Në përjetë sociale, kemi mbështetjen e një numri të madh të qytetarëve për të mos u tërhequr. Ata na shkruajnë që qyrsonte do të dalin më masovikisht me të gjithë familjen. Jo zyrtarisht kuptuam se në bisedë informative, Savevskit i kanë treguar incizime fushiet ai se si i merr pjesë në thyerjen e zyres së Ivanovit në qendër të Shkupit.